Mirëmbrëma, djem dhe vajza, si gjithmonë, kur ndodhemi këtu mes jush, kemi një gëzim të veçantë, sepse mes të rinjve ndihesh edhe ti në moshën e rinisë ashtu si dhe vetë të rinjt, po është dhe kënaqësi të flasësh për gjëra që në fakt kanë lidhje direkte me të rinjt, por dhe jo vetëm me të rinjt, me të gjitha moshat, do thosha, po për më tepër për juve që jeni në një moshë të tillë që doni të nxiteni nga gjërat cilat mbase nuk keni dëgjuar ndonjëherë më përpara ose nuk i dëgjoni në përditshmërinë tuaj. Sot do flasim për një temë të veçantë, e cila më tepër do trajtohet në aspektin e saj historik se sa në atë muzikor, pra ka të bëjë me muzikën, pra tema kryesore ka lidhje direkte me muzikën, e cila, siç e dini, është një trashëgimi dhe pasuri e traditës së kishës ortodokse ndër shekuj. Fokusi patjetër do jetë tek muzika, por ju siç e dini edhe besoj keni lexuar, por dhe jeni në dieni që përveç traditës muzikore, në kishën ortodokse kemi dhe trashëgimi të tjera. Pra nuk është vetëm muzika që bën pjesë, siç njihemi shumë mirë, dim për arkitekturën unike kishtare dhe mbi shkrimet që ndodhen te kishat. Njihemi me pikturat murale, me mozaikët, me ikonat, me skulpturat, me objekte liturgjike të gëdhendura në dru ose në metal. Dim për kodikët liturgjik dhe muzikor me tekstet e tyre dhe me ato miniaturat dhe së bashku dhe kodikët muzikor që kanë neumat ose atë shkrimin muzikor brenda tyre. Njëkohësisht, patjetër që njiheni dhe me periudhën që bëjnë dhe këto pjesë në trashëgimin ton, që janë librat liturgjik të cilat përdorim ne gjatë lutjeve tona të përditshme në kishën ortodokse. Konkretisht, ne do flasim për ato që kanë lidhje me gjuhën shqipe, sepse kjo është dhe pjesa e traditës tonë, e vendit tonë dhe e kombit tonë. Dhe ajo që ngelet në fund dhe për cilën neve do trajtojmë më tepër dhe do fokusohemi sot, është trashëgimia shpirtërore jo materiale e artit psaltik ose ndryshe e njohur muzika bizantine. Do bëjmë një panoramë të përgjithshme fillimisht, që të njihemi në përgjithësi si ka qenë që prej lashtësisë, shkurtimisht do flasim për këtë pjesë, pra si ka qenë e lidhur tradita e këndimit kishtar që prej kohës së lashtë, pra. Dhe rënjët e saj janë patjetër rënjët e periudhës bizantine, ku atje formohet dhe ky art muzikor dhe për këtë arsye merr dhe emrin bizantine. Shërbesat e kishës ortodokse janë të lidhura direkt me traditën konstantinopolitane. Pra me traditën bizantine në thonjza, me traditën e Romës së Re. Edhe hapësira e Shqipërisë së sotme, deri para se të themelojë shteti shqiptar, çdo gjë kryhej sipas ritit lindor të Konstantinopolis. Dhe patjetër dhe me elementet gjuhësor të perandorisë, që ishte greqishtja, sepse greqishtja ishte gjuha kryesore e komunikimit, e lutjes, e tregëtisë, e gjithçka, e diplomacisë, e çdo gjëje e ligjit, e çdo gjëje që kishte të bënte me perandorinë bizantine, domethënë. Kështu që jemi të lidhur direkt me këtë traditë edhe neve në trojet tona. Për shekuj me radhë. Këtë e vërtetojnë një fond që kemi në arkivin ton të shtetit, i njohur si fondi 488 i arkivit ton, ku është emëruar fondi Kodikët e Shqipërisë dhe përmban 119 njësi ruajtjeje dhe janë materiale dokumentare që përkasin periudhës bizantine dhe pas bizantine. Ka edhe fragmente nga kodikë, po ka edhe kodikë të plotë. Këto janë një farë mënyre, një vërtetim që edhe Shqipëria ka qenë pjesë e perandorisë bizantine dhe këto janë dokumente që janë aktualisht dhe që janë ruajtur dhe ruajnë deri më sot në arkivin e shtetit, këtu në Shqipëri. Pjesë e këtij koleksioni janë edhe kodikët muzikor bizantin dhe pas bizantin. Do të shikojmë që kemi kodikët ekfonetik
që i kemi të datuar nga shekulli 9 deri në shekullin e 14 dhe janë këto 9 kodik, kryesisht janë ungji, pra ungji flasim 4 ungjish, 4 ungjillësh ose do një ungjill specifik, sepse janë libra liturgjik, pra nuk janë ungjit si që kemi në kuptimin e sotës, si që kemi dhjatën e re për shembull, që e marrim dhe shikojmë gjithë dhjatën e re. Bëhet fjalë për librat liturgjik që i përdorin klerikët për të thënë ungjillin. Pra janë të ndara sipas periudhave të vitit liturgjik të Kishës Ortodokse. Të do ta mbaj mend dhe janë kodikët e fonetik. Çfarë do thot kodikë fonetik? Me shkrim e fonetik do të thotë që mbi tekstet liturgjike, pra mbi tekstet e ungjive, na shfaqen disa shenja të vjetra të shkrimit muzikor, të cilat janë para se të konsolidoj shkrimi dhe të fillon të periudha para e shkrimit muzikor bizantin, janë para rence një farë mënyre, janë disa shenja arkaike, të cilat vendoseshin sipër rokjeve të fjalëve të shenjta, për të drejtuar klerikun që do thoshte diakonin ose priftin, se si të lëviste zërin e tij, pra si ta lëçiste dhe si ta këndonte ungjillin. Gjithmonë ungjilli në traditën e kishës gjithmonë ka qenë këndues. Është tradita më e vjetër e këndimit në Kishën Ortodokse. Tradita recitative. Çu quhet kjo? Deklamative. Pra, nëse sot kemi një gjë që mund të themi që është gjëja më e vjetër që kemi në Kishën Ortodokse në aspektin melodik, është mënyra se si thuhen thirrjet e klerikëve, se si thuhen apostulli, se si thuhet ungjilli dhe se si lexohen tekstet biblike kryesisht. Pra, gjitha këto është mënyra më e vjetër e këndimit në Kishën Ortodokse. Dhe pas kodikëve me shkrim fonetik, kemi kodikët muzikor, të cilët janë 8, dhe si që shikoni dhe që prej shekullit 13 kemi kodikun më të vjetër dhe deri në shekullin e 20 një fletore me shkrim muzikor bizantin. Pra kemi disa kodik të cilët kanë emrat e tyre. Pra këtu vumrej që këta kodik na lidhin organikisht me qendrën e perandorisë bizantine dhe na tregojnë edhe ndikimin e madh që ka pasur Bizanti në hapësirën e Shqipërisë së sotme. Gjatë gjithë kësaj periudhe, në aspektin të flasim tek personalitetet muzikore, do të vëmë re që figurat e mëdha të artit psaltik të hapësirës shqiptare janë Niketa i Remesianës ose ndryshe siç njihet Niket Dardani nga Dardania. I shekullit të 4 të 5. Kemi pastaj më vonë një personalitet shumë të njohur, që është më kryesori dhe burim i artit psaltik, që është Shën Jan Kukuzeli, shekullit 13. Flas më kryesorët, po ju referoj këtu, se ka dhe të tjerë që nuk janë përmendur. Kemi pastaj më vonë, që janë shumë më pak të njohur këta që do të përmendim tani, Gjergj Papasimo, është i shekullit të 17. Është shumë i veçantë si personalitet, me një krimtari muzikore gjithashtu, dhe me një aktivitet të veçantë. Dhe shikojmë të pasqyruar, por duhet të flasim një moment të veçantë. Kemi dhe Grigor Manasi në shekullit 18 gjithashtu, dhe një nga 3 reformatorët e muzikës bizantine, që të shekullit të 19, që është Krisanthi, kryepiskopi i Durrësit, i cili nuk ishte vendali, por e sollën si peshkop gjatë kohës pasi u mbyll një farë mënyre shkolla e artit psaltik, ajo e metodës së re, në Konstantinopoj dhe sollën Krisanthin në Durrës si peshkop, si kryepeshkop të Durrësit. Kemi dhe një dëshmi, por që mbase mund ta lexojmë, ku thotë që në Durrës Krisanthi u mësonte me shumë pasion muzikën bijve të tij shpirtëror, të cilët me kalimin e kohës u bën të njohur për zellën e tyre muzikor dhe për gjallërinë që i dhan jetës kishtare në atë dioqez, ku adhurimi muzikor ka lulëzuar vazhdimisht. Për këtë arsye thuaj se Krisanthi ishte i pari që merrte pjesë në kor gjatë festave kishtare për të dëshmuar dhe përçuar përvojën e tij muzikore. Vazhdojmë. Pra,
atë që po flasim deri më tani është pikërisht këndimi në hapësirën e Shqipërisë së sotme, deri në fillim të shekullit të 20. Çfarë do të vëmë re në këtë periudhë? I tham disa gjëra, po i bëjmë tani pak më të specifikuara. Pra, adhurimi dhe himnet këndoheshin në greqishten bizantine deri në vitin 1900. Këndimi ishte i dy formave. Kishte këndim koral, pra që do të thotë në kor, dhe këndim individual, solistik, do më thënë. Këndim që këndon një person, një psalt. Pra ishin dy format e këndimit të përdorura. Dhe këtu të ta shohim me një herë tani, pak më vonë se si ekzekutoheshin dhe si ishin këto dy forma. Do më shtetemi. Dhe më pas kemi pas një vitit 1900, kemi atë që neve njohim si përkthimin e teksteve të para liturgjike në Shqip. Dhe ju e dini shumë mirë, kemi tekstet liturgjike të dy periudhave kryesore përkthimore të Nolit. Periudha e parë, që është 1908 deri 1914, me një përkthim literal, shumë besnik nga originalit, por një përkthim i shpejt, sepse ishin nevojat e tilla të kohës që detyruan edhe Fanolin që të bënte një përkthim pak më të shpejt. Dhe në periudhën e dytë ka një riformulim të tekstit përkthimor dhe të librave liturgjik, ribotim të këtyre librave. Ju i keni parë se kemi bërë dhe temë këtu në Terinia, dhe kemi dhe një përpunim tashmë të tekstit të himneve të periudhës, do më thënë pas 1900-s me Nolin, kur, sidomos të periudhës së dytë, ku Noli fillon edhe bën një kompromis me tekstin për shkak të melodive bizantine. Për të ruajtur melodi bizantine, bën një kompromis me tekstin në original. Që do thotë, kjo praktikë ka nisur që me Imzot Theofanolin. Praktika e kompromisit që duhet bërë shpesher me një pjesë të himneve të cilat janë të përshëmbullta, cilat janë irmose, cilat janë zbritësore. Pra, ato që kanë një model melodik që duhet të ndjekim, atëherë përpiqemi të përpunojmë tekstin në mënyrë që të shkojë sipas modeleve melodike që kemi trashëguar brez pas brezi nga tradita e kishës. Dhe dim që pas 1912-s kemi shpalljen e shtetit shqiptar dhe dhënia e autoqefalis në 37-ën. Nga kjo periudhë, pra 1900 e tutje, kemi një tjetër lloj adhurimi, një adhurim shqipfolës. E kemi thënë dhe herë tjetër këtë. Do ta shohim tash pak më me detaj format e këndimit që u thash. Në kishën ortodokse, pra kemi këndimin koral. Ç'do thotë këndim koral? Këndim koral do thotë këndim në kor. Pra, në kishën ortodokse, dy janë praktikat e këndimit. Këndim solistik dhe këndim koral. Këndimi koral ka disa karakteristika. Përveç se përdorim, janë shumë veta të cilët këndojnë të gjithë së bashku në një zë dhe shoqërohen me iso. Pra, çdo thot këndim me një zë, do thot këndim monofonik. Pra, të gjithë këndojnë të njëjtën linjë melodike. Të gjithë së bashku. Dhe ajo që shoqëron pas është një lloj iso e cila nuk ka qenë gjithmonë prezente në traditën psaltike që prej fillimit të këndimit në kish, por ka qenë për pjesë specifike kur këndohej me iso. Dhe sepse në përdor shkrime kemi të shënuar sipër kur thotë për shembull metavastakton thotë. Vastaktes në gjuhën origjinale ishin mbajtësit, isokratët që themi ndryshe. Pra, më përpara që ishin vastaktes, që do thot vastazo, nga greqishtja do thot mbaj. Mbajtësit, po ta përthenim fjalën fiks. Pra, dhe po të shikojmë, kjo vërehet, ky lloj këndimi është më i preferuar në kishën ortodokse. Këndimi koral. Pse? Se dhe vetë himnet po të shikojmë, po dhe uratat e klerikëve, po dhe thirrjet e klerikëve, nuk janë në numrin njëjës, po janë në numrin shumës. Po të shikojmë, le të themi, le të duam, të gjithë, të çdo gjë është në numrin shumës. Pra, thot atje, le të duam njëri tjetrin që të rrëfejmë me një mendje. Pra, edhe pse jemi shumë, por duhet jemi në një mendje, të gjithë. Që do të thotë, preferohet në adhurim në përbashkët,
preferoj të kemi një këndim të përbashkët, por të gjithë të jemi të fokusuar në një gjë, ajo që është kryesorja në atë moment, që është trupi dhe gjaku i Krishtit dhe pohimi i Atit, Birit dhe Shpirtin Shenjtë, rinin në një qëshme dhe pandar, atë që themi. Vazhdojmë tutje. Dhe kemi dhe këndimin solistik ose të monofonarit që njihet si në traditën bizantine termi. Këndimi solistik gjithmonë shoqërohet, por jo se predominon këndimi solistik nga ai koral. Gjithmonë dominon këndimi koral dhe solisti futet në momente specifike të pjesëve muzikore, ku bën një thyerje, mund të themi, ose mund të këndon një pjesë, një frazë, një melodi specifike, në momente specifike dhe jo gjithmonë ka një këndim solistik. Sot, po të shikojmë në kishat ortodokse në botë, mund të shikojmë që këndon një në të djathtë dhe një në të majtë. Kjo nuk është tradita e kishës reale. Kjo është për shkak të mungesës së personave, pra, të mungesës së psaltëve. Duke mos pasur shumë psalt, detyrohesh pastaj të ngelesh tek një psalt. Dhe mund të keq kuptohet sikur kjo është tradita në të vërtetë. Por jo, tradita reale dhe e vërtetë dhe e lashtë është këndimi në kor. Prandaj edhe këtu në katedralen ortodokse në Tiranë, mundohemi të këndojmë gjithmonë në kor më tepër se sa në mënyrë solistike, sepse kjo është tradita më e hershme e kishës. Dhe të bëjmë dialog me korin. Ku e vërejmë këtë? Që kjo është tradita e kishës, pra këto dy lloj këndimesh, e vërejmë të dy kodikët më të lashtë që i kemi të njohur që në shekullin e 12. Kemi dy kodik që njihen me emrin psaltikoni dhe azmatikoni. Janë dy kodik që njëri ishte libri i protopsaltit, që do thot libri solistit, pra ati që këndonte pjesës solistike, dhe tjetri ishte libri i korit. Pra, këto dy libra më vonë do shohim një personalitet shumë të madh që e kemi dhe tonin, e kemi të Vendas, që është Joan Kukuzeli, që bëri një diçka unike, që i bashkoi këto dy kodikët në një. Edhe nxori një kodik tjetër, një libër tjetër, mund ta quajmë gjuhën e sotme, një libër tjetër që njihet si papadhika. Dhe këtë do ta shikojmë kur të bëjmë disa tema më pas që do flasim për Kukuzelin, për jetën dhe për veprën e tij. Dhe do ta analizojmë më tepër. Shikojmë tani pas vitit 1900. Dhe shikojmë të dy format e këndimit në hapësirën e Shqipërisë së sotme. Do shikojmë që në gjysmën e parë të shekullit të 20, shikojmë një trendi, po themi, një formë të këndimit solistik improvizues, do ta quaja. Shikojmë pak panoramën historike. Pse ndodh ky fenomen i këndimit solo dhe jo në kor? Sepse e para njerë, do shohim që kishim mungesë të psaltëve të formuar. Si që dim, mbani mend, që në pas vitit 1900 u inaugurua adhurimi shqipfolës, që do të thotë shërbesat filluan të kryeshin në gjuhën shqipe. Deri në atë kohë çdo gjë ishte në greqisht. Pra, edhe ata pak psalt që mund të kishin ngelur, u futën një realitet të ri tashmë, duke mos ditur të këndonin himnet në gjuhën shqipe, sepse gjithmonë i kishin kënduar në gjuhën origjinale. E para, e dyta, ishte mungesa e partiturave me notacion bizantin në gjuhën shqipe. Gjë që ishte shumë, ishim në fazat kaq fillestare sa që nuk ekzistonin fare. Nuk ishte partitura me shkrim dhe notacion bizantin. Mosnjohja e thellë e traditës muzikore bizantine, morfologjisë, kompozicionit, ortografisë së muzikës bizantine. Dhe prandaj dhe në atë kohë, duke mos pasur njohës të thellë të artit psaltik, u detyruan që shërbesat, adhurimi u kthye në një lloj improvizimi personal. Që do thotë, gjithë secili e këndonte me një krijim të momentit të tij personal.
Pra, nuk ishte diçka e mbështetur në traditën melodike të shekujve të mëparshëm, por gjithsesi, ai sa mund të perceptonte më aq teori sa kishte, dhe do shohim tani gjëra, dhe prandaj këto janë shumë të rëndësishme ti evidentojmë, sepse do kuptojmë që në po themi në gjysmën e shekullit të 20, pra një 5 vjeçarin e parë, u bën shumë përpjekje të mira për ta kthyer kishën autoqefale, për të përkthyer disa tekste liturgjike, për të bërë një përpjekje, është bërë dhe një përpjekje për të përshtatur melosin bizantin. Por ishin kaq të vogla këto përpjekje, sa që nuk arritën dot të konsolidonin dot traditën psaltike, traditën e këndimit. Dhe prandaj ngjelëm tek këta solistët psalt, që do të shikojmë se si ishin në të vërtet. Një dëshmi nga Konstantin Trako, mjeshtër, dirigent i madh edhe i teatrit të operës, por dhe një nxënës i Dimitër Bedulit, ndjes pas një teologu të madh të kishës dhe muzikant njëkohësisht. Konstantin Trako thoshte, si e citonte, nuk e di, afrohet. Për fat, ne në Shqipëri nuk kemi mundur deri tash të kuptojmë rëndësinë dhe rolin e madh që lot psalti nga froni i tij. Pse na mungojnë shkollat e muzikës për përgatitjen e këngëtarëve kishtar? Jemi detyruar që për çdo të kremte dhe të diel të dëgjojmë me shumë vështirësi zërat e ashpra dhe të qera, pa kurfar muzikaliteti, frazimi dhe interpretimi të himneve kishtare nga goja e psaltëve të tanë, që natyrisht patjetër s'kan as më të voglën përgatitje muzikale dhe as cilësira zanore. Natyrisht, kur këta janë të përgatitur për një mision të lartë, përgjithsisht karakteri muzikal tradicional dhe veçanërisht vija melodike denatyrohen duke shkarë në karaktere melodisht popullore vendase. Kjo është një dëshmi më së qartë. Ju vetë e kuptoni çfarë bëj në atë kohë. Çfarë dëgjonin dhe si ishte situata. Domethënë ishte tragjike. Dhe kjo tani do të shikojmë ku do na çojë kjo. Ja dhe Dimitër Beduli, i cili edhe pse ishte një personalitet që ka është i vetmi personalitet, po themi, më i madh nga gjithë personalitetet e tjera që ka bërë një përpjekje për përshtatjen e melosit bizantin, po të shikojnë datje mbrapa, këtu mbrapa, është partiturë e shkruar nga dora e vet Dimitër Bedulit, o zothirat e ty dëgjom. Janë disa pjesë që është përpjekur vet Dimitri të sjellë në gjuhën shqipe. Dhe çfarë ndodh? Kemi fillimin e një përshtatje të melosit bizantin, përpjekjet e para. Po ka dhe të tjerë, Dimitër Andoniadi, janë disa përpjekje sporadike, po janë të vogla, por më sistematiku mund të them, ose ai që u përpoq më shumë, që të bënte diçka në këtë fushë ishte Dimitër Beduli. Dhe ai ishte i pari që në vitin 1933 deri në vitin 1935, ai fut brenda kurrikulës së seminarit teologjik në Durrës, fut lëndën e muzikës bizantine në Shqip. Madje shkruan dhe një teori të muzikës në atë kohë. Përkthejnë diçka që të ketë mundësi studentët e asaj kohe të fillonin të mësonin muzikën. Pra, studentët të seminarit teologjik që kryesisht ishin njerëz që përgatiteshin për klerik, ose dhe teolog të kishës, po kryesisht klerik. Madje Dimitër Beduli na jep disa emra psaltësh nga vende të ndryshme të Shqipërisë, na i referon, që thotë janë psalt, tani këto duhen parë një nga një të gjitha çfarë psaltësh ishin në të vërtetë. Një nga më të dëgjuarit që e mbur më tepër Dimitër Beduli është Vladimir Gjini, që thuhet që ky ishte nga Elbasani dhe thuhet që fama e tij arriti deri në Konstantinopol në atë kohë, se kishte talenti, përgatitja. Mbase ky lavdërohet më shumë nga gjithë të tjerët, sipas Dimitër Beduli gjithmonë. Edhe këto emra janë pikërisht emra të cilët vetë Dimitër Beduli ka të regjistruara psaltën nga zonat kryesisht të Shqipërisë së jugut. Në këto zona dhe të Shqipërisë së mesme, pra Elbasani, Tirana, Durrësi, Kavaja dhe jugu pasaj, gjithë jugu. Vazhdojmë tutje. Kjo bëri që, duke mos pasur përgatitje në aspektin muzikor bizantin,
detyroi edhe kishën në Shqipëri që të futte një traditë muzikore e cila ishte totalisht e panjohur për hapësirën e Shqipërisë dhe për kishën ortodokse. Jo se nuk ka pasur më përpara dhe këtu do ta shohim tani. Pra futet për herë të parë në historinë e kishës së Shqipërisë të këndimit kishtar, një këndim i huaj për Shqipërinë, që ishte këndimi polifonik, jo polifonia labe këto. Flas kur themi këndim polifonik, do thot këndim me shumë zëra, që do të thot, siç kemi korin, që kemi përballë korit bizantin në katedrale sot, që është kor që këndojnë me 4 zëra, soprano, tenor, alto dhe bas, nuk i thash sipas radhës. Pra soprano, alto, tenor dhe bas. Pra me 4 zëra, ose me 3 zëra, ose me 2 zëra. Por u fut kjo praktik. Pse u fut kjo praktik, do ta shohim më pas. Por ju e kuptua dhe vetë nga ato që tham pak më para, e para njëri ishte mungesa e psaltëve të përgatitur, mungesa e literaturës bizantine, mungesa. Mos përgatitja. Por këndimi polifonik nuk u shfaq për herë të parë në Shqipëri. Pra Shqipëria nuk është se ishte ajo që e nisi këtë gjë, nuk e futi këtë gjë. Kjo kishte filluar në radhë të parë nga popujt slav njerë, që të largoheshin nga tradita, nga këndimi bizantin monofonik dhe të kalonin drejt këndimit polifonik në pentagram. Kemi vende slave ortodokse të Veriut. Kryesisht në fund të shekullit të 17 fillon kjo praktik dhe largimi nga këndimi monofonik bizantin. Se dhe slavët deri në shekullin e 18 këndonin bizantine. Kanë edhe dorëshkrime. Dhe këtë do ta shikojmë. Pra, në fillim të shekullit 18 u fut këndimi polifonik dhe u bë mbizotërues kryesisht në popull slav. Ndikimi slav bëri që edhe në shumë enori dhe në shumë vendet e Evropës të futej këndim polifonik ose ta quajmë europian, siç e njohim shpeshherë në gjuhën popullore. Dhe këto të këndimit slav i shohim dhe në dorëshkrime. Ja ku kemi dorëshkrime që ndodhen deri më sot, edhe më të hershme. Këto janë tentativa pak më të hershme, por që këto janë thjesht tentativat më të hershme. Për shembull kemi Lavdrorin e Zotit me 2 zëra, nga Manuel Gazis në shekullin e 15. Pastaj më vonë dy kungatore me 2 zëra nga Plusidianos në shekullin e 16. Kemi 19 kompozime në shekullin e 18. Pra kemi një lloj para përgatitje drejt asaj që u quajt më vonë muzikë polifonike. Nuk është se është e panjohur për traditën dorëshkrimore. Dhe tradita polifonike europiane në shekullin e 19, ku e shohim me nismën e 2 komuniteteve greke ortodokse në Vjenë, kryesisht. Filloi në 2 enori, në kishën e Shëndrinis dhe të Shëngjergjit në Vjenë. Ati ka nisur për të parë këndimi polifonik në Europë. Pra në Europë flasim për popujt e Europës. Dhe kryesisht përdonin kompozitor për kor të përzier, pra kur themi kor të përzier me 3 ose 4 zëra. Dhe kemi disa kompozitor që ndër më të njohurit është Ioannis Sakilaridis, shumë i njohur, i cili mbizotëroi shumë dhe në Greqi më vonë. Shumë në këtë periudhë. Dhe çfarë ndodh në këtë periudhë? Fillojnë adaptime me notacionin perëndimor, me shkrim perëndimor, të frymëzuara nga tradita muzikore të slavëve, të rumunëve, të grekëve, kompozime me 2, 3 ose 4 zëra. Dhe këto futen pastaj nga Europa, kalojnë madje edhe në Shqipëri, kalojnë edhe në Greqi, kalojnë në Rumani, kalojnë në Bullgari dhe bëhet një fenomen mbar europian, domethënë, se të slavët u prapë mënyrë të gjërë, do më thëmë. Pra ndaj dhe kemi, nga vetë Noli, në vitin, këtu se kemi vitin, e ke këtu, 1936, në vitin 1936, kemi edhe nga Noli një libër, që është në pentagram, që i përket pikërisht këtij lloji stili. Edhe Noli, librin e parë muzikor që ka bërë dhe të vetmin, që ka bërë muzikor me muzikë kishtare në gjuhën shqipe,
janë pikërisht kjo hymnore për kohë të përzierë dhe konkretisht përmban melodi ruso-ukrainase dhe disa që i quan si me këtë GRMB. I shikoni këtu? Kjo B këtu që do të thotë bizantine, të mbështetura tek melodia bizantine, por të harmonizuara. Shikoni me 4 zëra. 1, 2, 3, 4. Pra me 4 zëra. Dhe Noli futet në këtë praktik dhe madje para se të bënte këtë iniciativë, para se të merrte iniciativë, ka bërë më përpara një tentativë në Shqipëri gjatë kohës që ishte kryeministër. Gjatë kohës që ishte kryeministër ka ngritur korin e parë mix pra të përzierë, e ka ngritur në Tiranë. Këtu në Tiranë do ta shohim tani në vazhdim. Por, duhet ta themi edhe faktin që futja muzikës korale ruse në kishë ose slave, se këto ishin të traditës ruso-ukrainase, pati reaksion, edhe nga psaltët, edhe nga priftërinjtë, edhe nga populli, sepse ishte diçka e panjohur për ta dëgjonin gjëra të tilla dhe në kishë. Ja dhe Kristofor Bedulli, çfarë na thotë, është djali i Dimitër Bedulit. Thotë, theksojmë se shumë nga dirigjentët tanë e kishin më të lehtë të shkruanin muzikë ishtare me nota moderne, mbasi nuk e zotëronin mirë shkrimin bizantin, që do të thotë mos njohja muzikës bizantine, në tëra aspektet e saj, këtu në Shqipëri bëri që muzikën perëndimore i njihnin më shumë sepse ishte futur tashmë, edhe mësoi dhe kishin më të lehtë të përdonin pentagramin se sa të përdonin një partiturë me shkrim muzikor bizantin, se nuk e njihnin. Dhe për këtë arsye, u futën dhe në Shqipëri tashmë dhe do shikojmë se çfarë ka ndodhur. Do shikoni shumë gjëra tani. Atëherë çfarë na ndodh? Na ndodh që në këtë periudhë fillojnë formimi i koreve në Shqipëri. Nga viti 1920 deri në 44 ku e dim që fillon ajo lufta kundër besimit. Dhe do shohim tashmë në Tiranë, këtë që ju thash, formimi i parë, kori i parë i përzieri Katedrales Ortodokse në vitin 1924, i themeluar dhe detyruar nga profesori huaj me origjinë ruse. Pra e kishte marrë Noli këtë profesor që të mësonte në atë kohë kur ishte kryeministër. Dhe patjetër me iniciativën e të rinjve, deshin e të rinjtë të mësonin sipas dëshmive. Pra kemi korin e parë. Ky është kori i parë që u krijuar në Tiranë në 1924. Më pas kemi korin kombëtar të përzierë në vitin 1935, i drejtuar nga Dimitër Bedulli. Dimitër Bedulli kishte studiuar në Rumani. Dhe në Rumani ishte futur praktika e këndimit polifonik. Edhe kishte mësuar dhe atje këndimin polifonik, sepse ishte praktik. Mësoi 3 vitet që ka ndenjur gjatë kohës që ishte, edhe mësoi dhe muzikën bizantine, po mësoi dhe muzikën polifonike. Kemi korin e përzierë të katedralis i drejtuar nga Konstantin Trako më vonë. Këto janë Tiranë, vazhdojmë në Korçë. Ansamblet korale në Korçë u ngritën me ndihmën e 2 profesorëve të muzikës, Kristaq Kono dhe Sotir Kozmo. Shikoni koret që ngrije në Korçë. Kori i përzieri Katedralit Shëngjergjit, nga Ilo Mosko i drejtuar në 32-shin, dhe më vonë është drejtuar nga Dimitër Konstantini. Ky Dimitër Konstantini ishte i verbër dhe kishte studiuar në Athinë. Por interpretonte meloditë e Nolit, sepse s'kishin tjera në gjuhën shqipe. Ato këndonin të gjithë, pothuajse që kanë kënduar në këtë periudhën që po flasim tani. Kemi korin e përzierë të kishës metropolitane Burimi i Dhënës, i drejtuar nga Gjorgji Kroi dhe Kostaq Osmanliu në 43-shin. Melodi rumune të përshtatura në Shqip, sepse kishin dhe lidhje me Rumaninë, shumë, sepse kishte edhe shumë vlej në qytetin e Korçës, pra çobenj që i quajmë ndryshe ose vlej. Kemi korin e Profetit Ilia, i drejtuar nga Spiro Konda me repertor melodish klasike. Korale të kishave në fshatin Polen, para dhe pas shërimit të drejtuar nga Xhuvi Konstantini. Të janë dëshmi të ndryshme. Kemi kori seminarit ortodoks Jovan Banka, me mësues Pascal Bandën dhe Dimitër Konstantinin, i financuar nga Jovan Banka, bamirës i madh Korçar, dhe seminaristët që një pjesë i rezistuan edhe kohës edhe pas komunizmit, siç ishte Vani Trako, për shembull, Ilo Furxhiu. Gjithë ta ronin edhe pas demokracisë, madje i kam njohur dhe unë personalisht. Kur kam psalur për të parë, kam psalur me Ilo Furxhiun.
Ai ka qenë psalti i parë që unë kam njohur për të parë në jetën time. Dhe nuk ishte mësuar shumë, kishte bërë një kurs të shkurtër, por dinte të dallonte të paktën një pjesë të me vesh, domethënë i dinte me vesh gjërat, disa tinguj i dallonte, domethënë. Kishte një përvojë. Ishte i pranueshëm. Në Durrës kemi korin e seminarit ortodoks Shën Pavli deri në 42-shin, nga Dimitër Beduli i drejtuar, antar ishin Konstantin Trako, gjitha me radhë që shikoni këtu që mos i lexoj, dhe që më vonë një pjesë për këtyre u bën personalitetet muzikës shqiptare, siç ishte Konstantin Trako që thash. Shumë i njohur. Kori i parë kishtar në 29-ën, i drejtuar nga Aleksandër Jan Pietri në Durrës. Në qytete tjera, në Vlorë, nga profesor Karli, në Berat, nga Pandi Bogadini, një mësues nga Korça, ishte ky, që kishte ngritur korin atje. Në Pogradec, nga Dimitër Beduli, në Elbasan, nga Petro Kulino, Vangel Popa dhe Fotaq Filipeu. Në Fier, kori nga Anastas Gjoka, në Kavaj e Shkodër, Aleksandër Pietri. Dhe e dim që kjo nuk zjati shumë, sepse kaluam në këto dy periudat e komunizmit, që ishte periuda e parë që ishte kontroll në drejtimin e brendshëm të kishës, që çdo thot ishte siç ishte komunizmi në pjesën në gjithë botën, siç bizotëroi. Pra, kishte një lloj kontrolli, por nuk ishte ndaluar plotësisht besimi fetar. Ishin të kontrolluar. Ishte faza e parë. Se faza e dytë pastaj ishte ndalimi i rrept i çdo lloj praktike fetare, me ligj, me kushtetut, domethënë, në 67-ën. Pra kaluam në këto dy periudha dhe e dim që Shqipëria u shpall zyrtarisht shtet ateist, u ndalua këndimi në kishat ortodokse dhe çdo lloj aktiviteti kishtar. Në 44-ën, duhet ta theksojmë këtë, sepse është e rëndësishme kjo dëshmi, në 4 nëntor të 44-s, u doq godina e Mitropolisë dhe arkivi i saj, thotë Dimitër Beduli këtë dëshmi, së bashku me bibliotekën e seminarit. Këto institucione përmbanin dorëshkrime dhe tekste muzikore të prodhuara nga dirigjentë dhe muzikantët e asaj kohe, cilat nuk rezistuan kohës dhe ne nuk i njohim. Fatkeqësisht. U pengua krijimi i tradita autentike, këndimi në gjuhën shqipe. Se erdhi komunizmi. Okej, këtë e kishim edhe afër. Edhe kthehemi tash në periudhën pas 1990-s me fronëzimin e kryebiskopit Anastas, rilindja dhe rimëkëmbja. Rikthimi i jetës liturgjike, pra filluan të gjithë aktivitetin pimantik dhe kishtar, dhe kisha filloi të zhvilloi gradualisht në gjitha aspektet e saj. Një kujdes të veçantë ju dha edhe aspektit muzikor, pra zhvillimit të muzikës, sepse dëmet ishin të mëdha, dëmet e komunizmit që kishte lënë pas. Dhe një pjesë psalteve që kishin ngelur të vjetër, siç ishte Dimitër Beduli në Tiranë, Ilo Forgjiu, Vani Trako, Ilo Nemçe në Korçë, Minella Heqimi, Ilia Thimi Koçi, Sotiraq Tapia dhe Edmond Filipi që është gjallë akoma dhe sot, gjithta i rezistuan periudhës komunizmit dhe ushtruan aktivitetin sa mundeshin më aq sa dinin deri më sot. Por vazhdonin me këtë stilin e vjetër të improvizimit dhe të këndimit solistik, sepse nuk dini, nuk ishin për shkollë, domethënë, ai sa mundeshin interpretonin. Përveç Dimitër Bedulit flasim, i cili kishte një lloj tjetër niveli, por me aq partitura sa dispononte dhe ai. Dhe më rej që pa ardhur dhe vetë kryebiskopi Anastas në Tiranë, kemi një rijetëzim të traditës polifonike. Dhe shohim krijimin e korit miks të katedrales në Tiranë. Ky që është aktualisht sot, i cili nisi me iniciativën e atë Artur Liolinit nga Amerika dhe mori Eno Koçën, artistin dhe dirigentin e famshëm Eno Koçën që e njihni të gjithë, dhe me ndihmën e Dimitër Bedulit, por dhe të Gjorgji Doçit, pra Gjorgji që i themi ndryshe, që ndroi jetë këto vitet e fundit në kohën e pandemisë, të cili mblodhi shumë korist nga ansambli kryesisht i operës dhe që u përfshin dhe krijuan korin miks përsëri,
që pa ardhur kryepeshkopi, pa u furnizuar kryepeshkopi. Dhe kryepeshkopi kur erdhi këtu e gjeti korin të formuar. Disa muaj më pas, korin e le drejtimin e në Koçë dhe e merr një pianist, që është Petri Katrako, besoj një pjesë për jush edhe mund ta njohin, është akoma jeton këtu në Tiranë. Ai e mbajti për afërsisht 2 vite, për afërsisht 1 vit e gjysmë afërsisht. Dhe më pas, për një periudhë 25 vjeçare, e mori përsipër korin mjeshtër i madh, domethënë, që është Milto Vako, ndjes pas edhe ai ka ndruar jetë tashmë. Ai e mbajti për vite me radhë korin e katedrales këtu. Dhe ky kor vazhdon të drejtohet sot nga një korist i korit, që është nga Korça, Grigor Trebicka. Atëre, edhe kemi dhe disa formacione të tjera që në periudhën pas demokracisë krijohen edhe në vende të tjera, siç është për shembull krijimi i korit në Korçë, në kishën e profetit Ilia. Pra me iniciativën përsëri të Artur Liolinit dhe drejtohen nga Alfred Kola. Dhe më vonë që ky kor u spostuan në kishën e burimit të dhënës që ishte Dimitër Kondakçiu, që e drejton dhe deri më sot në katedrale tashmë. Pra ka kaluar nga profeti Ilia, shkoi në kishën e mitropolisë, nga mitropolia erdhi në katedrale. Dhe sot është edhe kori i dytë i vetëm mund të themi në Shqipëri polifonik, pra që këndohen në Shqipëri. Po. Kori e thot këtu, unë se pashte, pra e shkruajmë këtu që këndonte fillimisht në kishën e burimit të dhënës. Sot është në katedrale. Kemi dhe disa formacione tjera korale, që u krijuan më vonë, kryesisht me iniciativën e Atë Spiro Katundit. Ai ka qenë një nga nismëtarët, domethënë, e disa koreve, siç është kori i fëmijëve të kishës së profetit Ilia në Korçë në 92-shin, krijuar nga Atë Spiro Katundit, drejtuar nga Gjergji Margariti. Kori i burrave të kishës së profetit Ilia, i drejtuar nga Jorgaç Nano. Kori i burrave Shëniketa, që më shumë ka bërë koncerte, disa koncerte, por duhet thënë dhe këto, sepse janë pjesë e historisë, përsëri drejtuar nga Jorgaç Nano, kori i kishës Shën Thanasit, i drejtuar nga Vani Trako, që e përmendëm dhe pak më përpara, dhe kori i katedrales, kur nisi katedralja funksionimin e saj, sidomos kur ishin poshtë akoma në pjesën e poshtme të katedrales, nga zonja Mira Mançka, dhe me iniciativën e foltumtërisë së tij i Mzot Joanit. Madje, them dhe unë një detaj, me që e një shumë mirë këtë korin këtu, sepse unë kam shërbyer në kishën e burimit të dhënës në atë kohë para se të vinte të fronozoj mitropoliti i Korçës i Mzot Joani, që është kryepeshkopi i sotëm, dhe më ka ftuar vetë mitropoliti i asaj kohe që unë të shkëputesha nga kisha e mitropolisë dhe të vija në katedrale në mënyrë që të ndihmoja zonjën Mira Mançka, që ishte edhe mësuese në shkollën e muzikës, dhe gjithë antarët e korit këtu që ishin kori të rinjve, ishin nga shkolla e muzikës, një prej cilëve isha dhe unë këtu në këtë kor, dhe deri sa kanë ekzistuar në katedrale, unë kam qenë pranë në këtij kori deri në vitin 2004, domethënë. Se pastaj dhe unë u largova me studime, isha larguar më saktë në 2002-shin. Vazhdojmë tutje. Dhe këto ishin iniciativat e korit polifonike, koreve dhe traditës polifonike. Por, paralelisht me këto, nisi po themi një iniciativë e bekuar nga kryepeshkopi Anastas, që të thëriste kryesisht njerëz nga Mali i Shenjtë kryesisht, në mënyrë që të ndihmonin në rijetëzimin e traditës së vjetër të muzikës bizantine. Dhe thiri disa misionarë, si shikoni këtu në foto, është Ati Honi këtu, duke dhënë mësim te të rinjtë e Durrësit. Këtu në foto, po të vëmë re, kemi dhe disa njerëz që i njohim. Për shembull, ky djali këtu është Andoni që kemi këtu mes nesh. Është Andoni ai djali atje? Është Andoni. Ky mbrapa këtu është Atë Spiro Kostoli. Ky këtu mbrapa është, jo, ky këtu më duket është Jani Meni. Ky këtu. Ky këtu ose ky këtu, se dalloj dot mirë. Ky këtu më duket. Pra kemi disa njerëz që i njohim të vjetër, dhe që Atë Damaskini ka qenë një nga njerëzit që ka dhënë mësim në qytetin e Durrësit, edhe në Berat, edhe në Tiranë. Dhe i pari që përmendet, një nga të parët që erdhën dhe ndihmuan këtu, ishte Ati Hon Simonopetriti, shumë pak Atë Paraskjevaj,
Damaskin Grigoriati ka qenë për shumë vite, si shtam, dhe më shumë nga të gjithë kanë qenë të dy të fundit, që ishte aty Justina Anthimiati, që bëri një punë gjigante, edhe shpirtërore dhe pimantike, por edhe muzikore. Një prej studentëve të tij isha dhe unë, të atë Justinit, dhe njëkohësisht dhe të njerit mitropolitit Beratit, Ignatit, i cili me përpjekje me aq mundësi sa kishte në Mitropolinë e Beratit dhe me pasionin e madh që kishte për muzikën edhe për himnet e Zotit, një njeri që ishte i dhënë plotësisht edhe e adhuronte domethënë muzikën bizantine, bëri shumë përpjekje dhe ai për të mësuar të rinjt e qytetit të Beratit muzikën bizantine. Dhe do shohim që në vitin 98, me bekimin e kryebiskopit Anastas, krijohet kori bizantin i parë, kori bizantin, në drejtimin e atë Justina Anthimiadit, i cili merrte pjesë në shërbesa, në koncerte, në regjistrime, kori që më pas në 2011 e ka marrë unë drejtimin. Dhe siç e shohim edhe këtu është një koncert që është bërë me atë Justinin, shumë koncert i vjetër. Dhe këtu është koncerti fundit që ka dhënë në kori bizantini psalteve Shënjan Kukuzeli në drejtimin tim tani me krimtarin e Kukuzelit. Pra ju e dini, jeni në dieni për korin bizantin të psalteve Shënjan Kukuzeli, sepse e shikoni në çdo aktivitet dhe në çdo gjë. Kryesisht janë psalt të kualifikuar në Shkollën e Muzikës Bizantine, një institucion shumë i rëndësishëm për formimin e psalteve në Shqipëri. Ja dhe këtu kemi disa nga institucionet e kishës që kanë ndikuar pikërisht në rigjallërimin e traditës psaltike. Dhe do shohim Akademinë Teologjike, ku korin kryesisht ndër vite e ka drejtuar zoti Harallam Teresiu, në shkollën e mesme, kur këto shkollat kur kanë ekzistuar në atë kohë, sepse tashmë janë mbyllur gjitha këto shkollat e mesme. Shkolla e mesme në Gjirokastër është drejtuar nga Emiliano Lito, shkolla e mesme në Sukth është drejtuar nga Spiro Kostoli, dhe kori radios, ose i Shëmprokopit, që mund të quajmë ndryshe, se i ka të dy emrat, i krijuar në vitin 2000 dhe është drejtuar fillimisht nga Joli Nano, ose Goro, dhe sot drejtohet nga motra e saj, që është Agi, dhe Teredin, besoj, që këndon tashmë prej disa vitesh, me që kisha e Shëmprokopit është mbyllur, dhe është në restaurim dhe në ndërtim e sipër, këndon në kishën e Ungjillëzimit, në liturgji vinore. Dhe kjo duhet thënë sepse është shumë e rëndësishme që tradita e këndimit bizantin tashmë ka hyrë në një etapë tjetër, sepse u arrit që të ndërtohej një institucion, të themeloj një institucion siç është Shkolla e Muzikës Bizantine në 1 tetor të vitit 2012, ku ndër vite janë përgatitur disa psalt, domethënë diku te 50 psalt, të cilët ushtrojnë aktivitetin e tyre në shumë zona të ndryshme të Shqipërisë. Edhe këtu kemi dhe disa prej stafit që kanë ndihmuar në ndër vite, siç është atë Justina Anthimiadi, siç është Stefan Zhupa, Imzot Asti, mitropoliti Beratit, Motor Akela, Agron Gjizari, Jorgo Belul dhe së fundmi dhe Minuel Çollaku, që kemi këtu mes nesh. Por, psaltët nuk do mundeshin, prandaj them që të ketë lullëzim një tradit dhe të ketë vazhdimsi, nevojiten dhe instrumentat, mjetet e psaltit. Prandaj dhe nuk lullëzoj më përpara, sepse mungonin shumë gjëra, mungonin njerëzit të kualifikuar, po mungonin edhe mjetet me cilat ti do kryesh funksionin tënd. Dhe lavdi Perëndis, për të ushtruar aktivitetin psaltik, tashmë kemi mundësi të kemi disa tekste. Dhe këtu po ju tregoj disa tekste, dhe jemi drejt fundit, është mbyllim. Kemi librin bazik që është Anastasimatari. Është libri kryesor i psaltëve, libri i parë i botuar tashmë në vitin 2015. Kemi librin e dytë që është Liturgjia Hyjnore, së bashku me vëllimin e parë dhe vëllimin e dytë. Janë dy liturgji hyjnore, të cilat dhe këto të dyja janë të botuara në vitin 2020 dhe në vitin 2021. Pra kemi 3 libra tashmë të botuar. Dhe tashmë kemi dhe libra të tjerë të cilët nuk janë botuar akoma dhe presin dritën e botimit në mënyrë që të marrin formën
e librave të tjerë dhe të përmbushet kolana e librave. Është periodi muzikor, është java e madhe, 50-djetoria muzikore, antologjia muzikore që përmban pjesën statike të repertorit, kremtore muzikore, kryesisht ka himne të shërbesave të palëvitshme të vitit liturgjik, ja këtu janë për shembull shtator janar. Pra, kemi dhe vëllimin 2, shkurt gusht, pra të gjithë festave të palëvitshme. Kemi edhe librin teorik, pra shkrimi muzikor, që është i ndarë tashmë në 2 pjesë, por që do bëhet një libër i tërë i gjithi. Dhe kemi dhe epilogun dhe mbyllim temën e sotme, pra tradita e këndimit krishtar në hapësirën shqiptare ka qenë historikisht e lidhur me traditën bizantine në Konstantinopojës. Përpjekjet adhetare dhe nevoja për adhurim në gjuhën shqipe, sollën përkthimin e teksteve liturgjike dhe krijimin një realiteti të ri muzikor ku u bashkuan ose bashkëtuan 2 forma, këndimi monofonik bizantin dhe ai polifonik perëndimor, kryesisht në stilin rus. Regjimi komunist pengoi konsolidimin e traditës psaltike, por pas demokracisë në udhëheqjen e kryepiskopit Anastas, filloi rilindja e saj, duke kulmuar me themelimin e shkollës së parë të muzikës bizantine në Shqipëri. Në këtë periudhë muzika bizantine njohur zhvillim shumë të madh dhe në krahasim me atë të muzikës perëndimore. Sot të 2 traditat e këndimit përbëjnë pjesë të rëndësishme të trashëgimisë shpirtërore dhe jo materiale të Shqipërisë. Faleminderit.